Në është pyetja dhe kulluri shtronit din që duhet formalizuar, po e përdorun fjallën formalizim se këta se kanë të. Jo, nuk e thash, Jo, unë e përdoru unë. Për mua është formalizim në qoftë se bëhet një kuvend. Do me thënë, është vërtet formalizim, qoftë se ndodhet të bëhet kuvendi. Pra, që protestat ketë formalizim në të pikpamje, një kuvend do thotë që protestat ketë një kokë. Pa kokë kuvendin, jo të mëroj. Po, në regull. Unë sqaroj dhe njerëzit. Ti bën emision vete dhe e bën mirë. Qartë. Tani, pra, formalizimi në këtë pikpamje, që një kuvend do thotë që bikush që ka një kokë. Dhe këtë kokë është ideja që pastaj që tha edhe zoti Tela tani, që mund ta marrë Edi Rama. Ose doktori. Doktori për shembull di shumë ti marr kokët. Po. Edhe Edi Rama di shumë. Dhe këta është ideja tjetër, pastaj që e thonë edhe një pjesë e mirë gazetash, kujdes me lapsat se bënë të zhurmën. Është ideja që thonë edhe kolegët të tjerë këtu, që nuk duhet formalizuar asgjë. Se ta merr ai. Po. Pra, qartë. Tashi, unë dua, se Telën unë e vlerësoj, por nuk e di pse që donë logjik, Tela. I pyti grupin, i tha, si e bët, tha ju ato 5 pikat, tha, umblodhëm dhe e bën, shumë mirë, tha. Sa shpyetëm njerëzit, pastaj umblodhëm. Pra, umblodhën njerëzit e bën, pra këta e bën kuvendin. Tela thot përgjithësia që mendon, ë? Qartë, po më nuk po them, po them, jo, që don logjika. Që don logjika. Pra, që këta grupi këtyre umblodhe bëri deklarat. Mbasi mbaroi deklaratën grupi u miratua, është shumë mirë, pra funksionon ka një lloj kuvendi, po nuk duhet bërë kuvend më i gjerë se sa na merr protesta ky kuvend i gjerë. Protesta është në rrugë, ti thua ta bëjmë kuvendin në hotel. Jo, më vëlla, në rrugë e ke. Kush ta tha në hotel? Po në hotel pra ke nxjerr foton ne për fajsuesit. Po nuk bisedohet në rrugë, o Andi, nuk bisedohet në rrugë punët e procedurave. Po këtu pra ndryshon kjo protestë, se të tjerat kanë shkuar në përzyra dhe janë bërë edhe diskutuan atje se çfarë flasim, jo në shesh. Dhe pastaj erdhëm siç ishim tu. Ja me fjalë të tjera Armir që më thotë dikush që nuk është Tela në këtë rast. Po. 039 Italia, po ja. Më falë për ndryrjen, i thotë, kjo ideja e një kuvendi shkon në kundërshtim me idealet e kësaj proteste. Kemi arritur në këtë pikërisht se nuk kemi zgjedhje të ndershme dhe përfaqësim të drejtë. Në vazhdim e kësaj, nëse një grup i vetë shpallur organizator vendos si do zgjidhen delegatët, kur, me çfarë procedure, atëherë ai grup ka përcaktuar tashmë kornizën e lojës përpara se loja të fillojë. Nëse protesta lindi si diçka spontane, horizontale dhe papritur, ka delegatë që flasin emër të saj, kjo krijon pikërisht atë çka protesta donte të shmangte. Një grup i vogël që merr vendime për shumicën. Njerëzit aspirojnë një projekt për një shtëpi krejt të re, por jemi në fazën e projektit. Ndërkohë, po rendim për të gjetur punëtorët që të nisin punimet. Po mirë, më fal. Nuk ka asnjë mesazh nuk do vjen ty pro ides se shoh që të gjithë këtu janë. Jo, edhe unë s'të ka ardhur asnjë mesazh. Ma more, këtë do thoshëm. Bravo. Jo, ma more. Pyetjen që t'i bëjnë do i thosha, po si zgjidhet kjo punë? Bravo. Se ka problem. Tani, nga frika neve se mos na e marrin këtë gjë, po e japim ne. Sepse protesta dje dhe sot, protesta ka qenë sa foltorët e Berishës. Dhuna po përdoret nga kryeministri dhe po përdoret edhe nga Berisha. Dhe frika tjetër duke u ruajtur, duke fryrë kosit ton, po digje nga qulli politikës vjetër, dhe ne do funksionojmë të gjithë si lubrifikant për të bërë një lloj zbutje dhe rotacioni, dhe protestat ikin shtëpi. Kjo është, dhe neve këtu, ky kuvend, as do të zgjedh deputet, as ka në fuqi ligjore. Ne aty kemi kapacitet bëjmë parti, Ylli, se janë gjithë personalitete. Por nuk kemi hyrë për të marrë, kemi hyrë për të dhënë. Ka skepticizëm sa duash, dhe unë jam kundër. Por ka një problem. Unë kam 36 vjetë në politikë, në jetën sociale, po brenda politikës si gazetar, dhe s'kam pas në njërë aspirat që të hy dhe të merem. Sot, me një SMS unë bëhem, o me një krau me tjetërin. Në qofë se unë vi sakrifikoj këtu, dhe si që thash edhe i risit, kam ardhur për këta, jo për vete. Për shembull, ka njerëz aty që janë garant që të mos ndodhi kjo që ke frikti. Tela, përpara janë 2 muaj shumë të vështirë. Koriku që sapo ka nisur dhe gushti, njerëzit sigurisht që të largohen me pushime, është legjitime. Kjo ka më pak vëmendje. Si e keni menduar se do të vijoj protesta, mund të mbijetoj si pasush ajo, dhe 2 dhe 4 këtu të fjalinë e fundit. Si e kanë menduar në këto 2 muaj të vështirë? Të mendosh që mbas 36 vitesh tranzicion, të zgjidhet gjithçka për 36 ditë është utopi. Mund vi edhe ditët e vapës të Korrikut edhe gushti, po do vi prap shtatori dhe kam përshtypjen që
është kthyer në një institucion kjo gjëja, pavarësisht se duan t'i vënë emër kuvendi etj. Por protesta është ajo që ka ndërruar njerëzit në këtë vend prej 36 vitesh dhe ajo është aktuale. Dhe shtatori, tetori, nëntori mund të zgjasë 360 ditë protesta. Por tani, kush është në pushtet, apo kush do vi nesër pas nesër, do ta mendoj 2 herë kur të bëj një veprim. Në zgjedhjet e majit 2025, ne thonim hapur fare që Edi Rama i fiton këto zgjedhje, mund të marrë dhe i mandat 5. Tani gjithçka vihet në dyshim fal kësaj proteste. Qartë. Unë du të them që 2 muajt që kemi përpara, ju mendoni që i mbijeton protesta? protesta është një ngjarje historike që s'ka ndodhur kurrë deri më sot. S'ka dyshim, s'ka të gjitha. Dhe kjo do të thotë që 2 muaj për protestën nuk janë asgjë. Thanë që botrori do ta ndali, botrori filloi dhe po mbaron, protesta vazhdon. Jo, thanë datën 3 mbaron, thanë kur fillon. Jo, nuk mbaron. Jo, kur mbaronte botrori, më kur fillonte botrori më thanë mua mbaron, thanë. Dhe tani dikush tjetër ka thonë mbaron në kur shkojmë ne me pushime, por nuk do të mbarojë. Keni vënë pa. Po jo, po ti duhet të shkosh në punë për shembull. Po kemi shkuar edhe në punë, kemi mbajtur edhe protestën. Unë personalisht Ti s'ke shkon në punë, ti shkon student. Unë jam studente, po ka dhe student, jo, ka dhe student që edhe punojnë edhe mbajnë shkollë. Ta këtu shkojnë në punë. Mendo shtatorin, tetorin, me këtë mbiemër që i vun këta që shkojnë në kryendritur, ky protestë, thot mua. Ky ka vite tëra protestë. Protesta mund ta mbaj edhe gushtin kështu me pak njerëz, po llogarit shtatorin që kthehet jeta në normalitet, vinë studentët, vinë gjimnazistët edhe mbushet ai sheshi, pastaj nuk është më problem. Po fal, un kam një vërejtje. Kush ju tha ju shtatori vlla? Kush ju tha ju që nuk e heqim dot Edi Ramën brenda korrikut? Kush ju tha ju? Ne po numrojmë orët. Edi Rama ka vdekur politikisht, qeveria ti ka rënë. Ne po presim ta marrim... Po shkoj Serbin për shembull. Ai është i pushuar, populli e ka pushuar nga puna. Populli ka pushuar nga puna. Ndërkombëtarët e dinë këtë gjë. Kjo që ti tani populli e ka pushuar nga puna është metaforë. Po si e do ti? Ai të del te podcasti aty dhe të thotë 100 metafora. Podcast nuk ka, podcast dalin ato me shal që shanë. Mirë, po them unë nuk po them. Nuk impresionon njëri me syzet e Edi Rama. Se Elton John i ka pas më të bukur asaj. Tani s'kemi gjë besoj apo jo, do jemi në emision. Disa gjëra i tham si soni, po nuk e di, ai kemi thënë të gjithë. Atëherë një gjë do them unë, bashkim, solidaritet, rezistencë. Edhe apartjak. Por pa kuvendin thonë. Po. Po ky s'është më vërtet. Ta ndoshta duan ta marrin me se këta janë legjitime këta. Ja e morën. Duan ta marrin këta më. Tani do dalim nga aty në protestë, do vemi protestë atje dhe do qëndrojmë derisa aty Edi Rama, pastaj tjerat i zgjidhim. Kjo është kryesorja. Ne të 4 do dalim dhe do vemi te protesta tani.